Ose se kjo është mëse e kuptueshme, domethënë me qenë vetëm që mos ulet njëri tjetër, se bën gaft ulet njëri tjetër. Mirë, bëjmë edhe motor, edhe bëjmë edhe makinë, gjithë edhe këtë. Ne ndodhen, ne ngjajmë ndodhen. Edhe ne do na duhet për të lëviz nga dhoma në dhomë. Mos ti bëjmë ato 5 hapa që bën. Sidomos kur ka të fqinjin pas që nuk do zhurm, duhet të jesh zakon. Pse mendoj unë gjithmonë kur bëj unë zhurm, nuk mendoj se dëgjohet to. E kuptoj. Por bëjnë gjithë çon çdo gjë. Është edhe ai që e ka ndezur trapanin që në orën 8:30 të mëngjesit ditë shtune, mendon që nuk bën zhurm. Edhe ti kur i shkon të bëhem se si ishin ai zhurmë madhe. Ska mundësi që të shtunë në ndezin 8:30 dhe të djelen në 6:30. Sepse e djela është më afër të hënës, duhet ta bjentohesh me orarin e zgjimit për ditën e hënës. 4:30 mëse, po, se nga 2 orë spriti ke. Nga 2 orë. E, gjëra që ndodhin, domethënë. Por jetojmë në kushte në kushte kullash, domethënë në kushte të mëdha ku për shembull në një kull të vetëm futet gjithë qyteti i Lushnjës. Të paktën këto janë projektet e qeverisë, domethënë kështu më radhë. Interesant këtë shkrim. Paretet janë pak të holla. Mën ti dëgjon shpesh gërhimën e tjetër. Po. Në krenarinë e tjetër, po. Po. Te shtimën e tjetër. Po, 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 po. Dhe të minë e nga të shtimën të shpilajgjë. Pra. Ne po se hapë mu shkrim të të shtimë të mamë, nuk ka. E mira, në fakt, është gjithmonë janë nga këto vërejtje, por të shtima si proces, mund të pyesni dhe mjekët, është një proces i rrezikshëm. Sepse për një fraksion sekonde, pra për një kështu çast. Ajo të shtima që të ngelet. Ajo do të thonë zemra jote pushon. Prandaj thon shëndet. Po, pra, po. Prandaj thon shëndet si ti ta ka përgjithshme. Dhe ti po ta mbash të shtimin e rëndon këtë lloj situate. Pra nëse do ta mbrosh veten, duhet ta lëshosh. Se thon po të shtive do të zër gripi. Këto janë legjenda urbane, por gjitha këto i sqarojmë kur marrim horoskopin. Atë do të thonë vërtet na zë gripi. Pasi të shtim. Gëdi, loj, ndoshta prej flojës, rrufës. Këtë edhe njërës alergjik, po, unë të pyesja bëjmë ta që të shtim gjithë elegancë. Hapsil, është e gjithë gora. Si a bëjmë ta top channel dhe të ke fjallë, se ka të shtim gjithë elegancë. Të shtim pak. Do mos në fund të emisioneve, kur grindë në letë. Me gjithë të letë shojmë se si të shtim shqiptare dhe se si ja bëjmë ta tuajt. Ta me elegancë. Po, me elegancë. Babalarët në të momente. Po kur të gënjen. Që të vinë të shtima dhe nuk ditë kur. Ajo është të gjysma, mund të jetë kotë dhe nesët. Unë nuk mendoj që do të futem i dejnë e këto lojnë në detajsh. Nuk e di kush më kujtohet në shpitime. Apo jam vetë. Sigurisht. Nesën. Të bënë mirë për hapin, e më shkaj e thamë. Kjo të regonë që në gjerët e mija ka ka gjak të bolshëm pelask. Po, po, po. Sepse këshu ka pas shtirë piro i e pirin. Dhe kjo është e vërtetuar. Ma dje, aji, basi e pushtoj Romën, është ndërt paktet që ka rritu ta pushtoj Romën, dhe të mendoj që ishte pelask, duke bërat shëtitin e vetë, të shtiju fort, u trunditën qatit dhe i ra një tjegull në kokë. Po këta me elegancë, ku i të ngjenë? Këta me elegancë... Jo, unë nuk duhet të shprejme për... Nesët, janë të uaj. Nuk janë për ladhët. Jëtë, edhe këta me elegancë kanë filluar të na imponojnë shumë regullat të tyre, tradita e këshu më radhë. Për shumull, në fund të muajtë që jemi, do kemi një fest kontare që na vjen nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, që vjen festa e Hawaii-ut. Ke vendosur se si do të vishesh këtë vit? Si Pandi Majko, të kam të thënë që në fillim, do më madje si Pandi Majko, kur shkoj në hak, të takon të ashim thachit. Dere tërë do zgjaten edhe pak fare flokët.
A shi më tha që sa më tepër i shkojnë këta nga Shqipëria e kuptojnë të rigjatë. I presë prisa. Se s'ka më cito. Ta më vënd mundohen, ta më zjerë, do më një për vizita ati. Na i do të koti arëgjoni parat për mua e të vijin direktu, jemi në i lega më katit, mos ta më zjerë për jashtë, do më nesë, nuk ka rëndësi. Kjo që e rëndësishme është që në festa ne kemi tradita ndryshme, për shumë, kër e bëjo ditë linë, kër ishe e vogël ti, qëfar ndodhte? Thjesht festoja. Fyja qirind dhe kaq. Kaq. Përshon, qirinde nuk i kemi pas. Qirinde i kemi shpik më vonë. Më vonë. Se na erdhën nga televizori. Me të vetëm qirinde që kishën, kishën ata që ndisnim kur ikin dritët. Pa tjetër. Për shërë gjonë dhe qirion për... Për bëjë gafë të arqonë. Më vonë, pas të me ashtuan aksesor të tjerë, për shumë në ashtuan kapelet në kopë. E, po jo, se kapelet bëhe, pra. A bëshën për parë me të letrën së bëhe. A bëhet bëhe një Nese, janë, në formë ka ushi, po... Kure ke kokën e madhe, se puna ime, kapelja shëqirohet edhe me një fill që lidhë në tukë që mos të t'hiki. Edhe kur të atërishë ndë një këshu. Dhe mendonim që gjitha këto shpike vini nga e shtetit. Ja. Jo. Jo. Janë pjesë armatimeve. Pas ka qenë edhe këto shpike pelazge. Kemë parasysh plisin? Po pse i zbuluam ka zhvon? E zbuluam ka zhvon, se në duheshin argumenta shkencor. Dyshimet i kishin. I kishin. Por më vonë, pastaj, gjetëm dhe argumentat shkencor, cilat tani janë të pak kundërshtueshme. Prandaj, letë shojmë se kush i ka shpikur kapelet e festave, jo vetëm në Europë, po dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku do të tashmë. Kurios, ja. Kështë dyshimi që do ishte pelazë. Besoj se është e qartë, do më thëmë të tashë. Po Fifso si shkon të shumë? I shkon të shumë sa tatë kullës Eiffel duen të kontraktojnë, jo për ditë, se din që bënë emision, po të pak të në ditë në premte, kur bënë emision qani që së të bëjmë, ta mernin dhe të qëndronë të atje. Mos i duhe pak maj madhe ajo kapela, se si rinë të mirë më duke. Mo më duke mirë. Ja, më duke që ke vogër. Jo, më duke mirë, i shkon të edhe më thëmë. Dekor. Nuk ishte kokaime që është me madhe, të mështë. Ishte gogja me elegonsë. Dhe, tani do i këthejemi aktualitetit politik, do i këthejemi pushatës elektorale, në rrëthpar shtatori kaloi me protesta të të mërshme. Unë bytëm. Por ka filluar dhe tetori me protesta po kajtë forta në Iran. Po. Dhe besoj se pushteti Iranit, Abdullah Khomeini, po të ronditet. Nga protestat Shqipëri? Po, protesta shumë dhe pa tjetër, ata që janë protagonist të kësaj situate që kanë vënë qeverin me shpatu dhe pasmuri, janë opozit. Dhe reflektojnë një qartësi mendimi të jashtëzakonshme, një këthjellësi të mpret dhe me gjitha energjit pashtershme. Ta s'kojnë quna tri, dhe goca treja, s'kojnë nuk njojnë asë moshë, asë jetë moshë. Për shëmbull, doktori ka qenë gjithmonë një një parime, nuk e besojnë fillim, kur ishte në pushtet, kur e thoshtë, tani që është në opozitë, e besojnë, thoshtë, vitet janë thjesht që është e numrash. Ma janë thjesht numra, nuk ka rëndësi vitet, e rëndësishme është që thjesht energjik e këshu me rao. Dhe, që të ne vërteton të këto, leta ndjekin pak, sepse thonë, jo, po ka fillu të bëhet edhe ky si Joe Biden e gjithë, jo. Partia si motër e Suedis, e cilja u dhequr nga një zonjë, e shquur, e u dhequr nga zonja Kristerson, është burë, më falë njëtër, I apologize. I apologize. Pjesë më të burë kështë uf. Qa kakë? Jo, më pashë që kështë përmjërsuar anglishtë në këtë vitë. Apologize. Ndryshë nga Joe Biden? Da, kërkojnë ndjesë, e rritha. Duhet parë këtë gjëtë, më thënë, sepse ndoshtë edhe stresi dhe përgjësia e madhe që ka për të përmbysur qeverinë, mund të ketë utuar pak, sepse doktori nuk haron në jërë.
Po e dëgjoj jo. Një herë dhe më ne ban mend. Ja prova. Po prova. Po i the doktorit për shembull që ket fala nga gjyshja ime me emrin me Reme për shembull, mbas 10 vjetësh të pyet bëjt fala gjyshes tënde nga ana ime me emrin me Reme. Ti i thu që ka vdek atë çoj një një tuf me lule, kështu me radhë, domethënë nuk haron, domethënë dikush ja ka shkruar gabim ose ja ka thënë gabim. Ose ka parë edicionin e gabuar të lajmeve, me siguri jo CNN-in, po Fox News-in, e ke parasysh. A mund të jenë këta të thorës që ti e kanë ngatruar. E kanë ngatruar, e kanë bërë kastile. Po, unë këtë bëra kastile. Presim Altin Goxhajin të zbuloj këtë intrig të madhe. Ja. Pas pak do kemi titujt kryesorë të gazetave. Po, do t'i kemi. Dhe një edicion shkurtër lajmesh që mund tjetë edhe tronditës nga Romina. Pse? Në botën e sportit një herë tronditës ishin. Mos fol, Bora. Pastaj, do të kemi histori, ndoshta jo të pazakon, po tërheqëse, të një sporti marcial, apo jo? Po, do të kemi në studio Elion Pukan edhe Neriman Pukan, e cilët janë një çift trajnerësh taekwondosh. Nerimani dhe Elioni do na tregojnë historinë e tyre të njohjes, të dashurisë dhe më pas mënyrën se si e ka përfshirë Nerimanin, Elionin në botën e taekwondos. Një vajzë që nuk kuptonte nga sportet, me të martuar me Elionin, filloi që të bëj mjeshtre në këtë sport. Por jo vetëm, do të trajtojmë pak edhe çështjen e vajzave me shami, të cilësuara vajzën me shami në botën e sportit dhe mënyrën se si këto vajza kanë arritur që ta heqin këtë jargonin, këtë nofkën vajza me shami, po thjesht Ajla ose Nerimani, vajzat kampione në sport. Shumë bukur. Pastaj në studio do të na vi Agim Hushi, tenori i jashtëzakonshëm shqiptar, i cili për momentin është solist në Hungarian State Opera. Në fakt, ai ka thënë që na tha përpara pak një intervistë fundit që kam bërë unë që do heq dorë nga opera, do vazhdoj vetëm me koncertet recitale. Do të ka filluar prapë punë me operën? Ne themi pse nuk la mbajtë fjalën, kush ta mbushi mendjen, kush të kërkoi e kështu me radhë. Kuptohet. Këto ditë ai është në Shqipëri për shumë arsye dhe do bëjmë një intervist pak më të zgjeruar për parë këto vitet e fundit me çfarë është marrë. Së fundmi është ndërruar. Se është kaq i lidhur me Shqipërinë. Është ndërruar edhe në Kavaj ku një rrugë mban emrin e tij. Ah, mrekulli, mrekulli. Dhe më tej pastaj do të kemi po në studio Minazion. Po, e apasionuar pas peshkimit dhe sot do të flasim për një ndërdjem i cili është i apasionuar për të nxjerrë gigantët nga thellësitë e detit. Po i bën me vërtet këtu se ata peshqetarët edhe dhe i bën me vërtet. Dhe sot do të kemi nga ato pamjet ja shkojmë të fotot e Minajt dhe do sot do të kemi do të shkojmë ato pamjet me në thellësinë e ujit ku duhet patjetër që të futesh dhe të peshkosh të kesh synuar gjahun tënd, por ka disa rreziqe. Sepse ky lloj peshkimi nuk është me bombë, sepse është ndaluar me ligj, dhe ka atë rrezikun që ti kur shkon në thellësi sot Minaj, ti duhet patjetër që të gjuash ose të kthehesh, sepse pesha që ke edhe të peshkut dhe rreziku që mbart nga këputja e perit të pushkës, mund të rrezikoj jetën deri në... Mund të kaloj në apne, domethënë, po. Mirë. Por jo vetëm kaq, edhe historinë e tij familjare se si ka arritur ai që të ketë një pasion kaq shumë të madh për gigantët e detit. Po pse duhet ta bëj njeriu këtë punë? Ne shkojmë, mund të shkojmë në dyqan e peshkut. Po është pasioni zotit Demi. Me vura re këtë fundi javë që peshku ishte arritur goxha si çmim. Si çdo gjë. Më tepër, domethënë ishte. Kjo tregon nga që bën rrugën nga thellësia. Jo, më janë peshkaregjat që nuk kanë naftë më për të dalë, po kjo është tjetër histori, sepse do të zgjidh tjetër kush këtë gjë. Ata që kanë kaq vjet që e kanë zgjidhur si sytë që t'ju plasin. Atëre, pastaj kemi horoskopin, apo jo? Na thoni një fjalë mirë Fabi. Ditë të them. Ditë thuash. Këtë gjë. Që hëna e re është në shenjën tonë, Bora, në Dash. Oso. Dhe do sjell mbarësi të gjitha shenjave të tjera. Normale. Tani se e njëta kope jemi, dhe të shkojmë mirë me dashë, apo jo? Zot nuk e di, do që ta tregoni se si shkoni. Sa fat lumë janë njerëzit që kanë një dashë në jetën e tyre. Jo, më ke dy. E ke fjallën për Eugene-in?
Jo, ja, pas ja. Është Luani, kështë javën që kaluar. A, e kishtë e Luani. Kishin distancë. Po, kush ishte kjo fatlo? Po, këto dyja, pra, këto dyja. E kishin për nejshër, kemi këto dyja afer. A, e kupto, faleminderit e Romina që ekziston, që më sjaron her pas her. Mrekulli. Po, dhe mirë në dashë. Nuk ka kej sot, nuk ka kej. Jo, hën ka përndikuar për mirë të kishtë e shenja. Po, që hënën e pash ishte embulluar nga ret, ishte një e hënë e zbet sot. Do hapet nesër ka shi. Në 5 të mëngjesit me zore shije. Ne du në 6 kur dola, po që premton mirë dita. Por e kur ndryshon ora? Tani fundetor? Në fundetor. Është Ajla ose Nerimani, vajzat kampione në sport. Shumë bukur. Pastaj në studio do të na vi Agim Hushi, tenori i jashtëzakonshëm shqiptar, i cili për momentin është solist në Hungarian State Opera. Në fakt, ai ka thënë që na tha përpara pak një intervistë fundit që kam bërë unë që do heq dorë nga opera, do vazhdoj vetëm me koncertet recitale. Do të ka filluar prapë punë me operën? Ne themi pse nuk na mbajtë fjalën, kush ta mbushi mendjen, kush të kërkojë kështu me radhë. Kuptohet. Këto ditë ai është në Shqipëri për shumë arsye. Dhe do bëjmë një intervist pak më të zjeruar për parë këto videt e fundit me çfarë është marë. Së fundmi është ndërruar. Se është ka që lidur me Shqipërinë. Është ndërruar edhe në Kavaj ku një rrugë mban emrin e tij. A, mrekulli, mrekulli. Dhe më tej pastaj do të kemi po në studio Mina Zion. Po, e pasionuar pas peshkimi dhe sot do të flasim për një ndërdjem i cili është i apasionuar për të nxjerr gigantët nga thellësitë e detit. Po i bën me vërtet këtu se ata peshkatarët dhe i bën me vërtet. Dhe sot do të kemi nga ato pamjet, ja shkojmë të fotot e Minajt. Dhe sot do të kemi dhe do të shohim ato pamjet me në thellësinë e ujit ku duhet patjetër që të futesh dhe të peshkosh të kesh synuar gjahun tënd, por ka disa rreziqe. Sepse ky lloj peshkimi nuk është me bombë, sepse është ndaluar me ligj dhe ka atë rrezikun që ti kur shkon në thellësi sot Minaj, ti duhet patjetër që të gjuash ose të kthehesh sepse pesha që ke edhe të peshku dhe rreziku që mbart nga kputja e perit të pushkës mund të rrezikoj jetën deri në mund të kaloj në apne, domethënë po pra, po pra, po. Mirë. Por jo vetëm kaq, edhe historinë e tij familjare se si ka arritur ai që të ketë një pasion kaq shumë të madh për gigantët e detit. Prim, pse duhet ta bëj njeriu këtë punë? Ne shkojmë, mund të shkojmë në dyqan e peshkut. Është pasioni zotit Demi. Ëh, me vura re kët fund i afshi peshku ishte arritur goxha si çmim. Ni 30 më tepër, domethënë ishte. Kjo tregon nga që bën rrugën nga thellësia. Jo, më janë peshkaregjat që nuk kanë naftë më për të dalë, po kjo është tjetër histori, sepse do të zgjidh tjetër kush këtë gjë. Ata që kanë kaq vjet që e kanë zgjidhur si syt që t'ju plasin. Atëre, pastaj kemi horoskopin, apo jo? Na thoni një fjalë mirë, Fabi. Ditë të them. Ditë thua. Këtë gjë. Këtë gjë. Që hëna e re është në shenjën tonë, Bora, në dash. Dhe do të jenë mbarësi të gjitha shenjave të tjera. Normale. Tani se e njëta kope jemi. Dhe të shkojmë mirë me dashë. Sot nuk e di, duhet që ta tregoni se si shkoni. Sa fatlum janë njerëz që kanë një dashë një të në tyre. Jo, më që ke dy. E ke fjallën për Eugene-in? Jo, pas është Luani, kështë e javën që ka Luani. A, e kishtë e Luani. Kishim distancë. Po, kush ishte kjo fatlo? Po, këto dyja, pra, këto dyja. E kishim për nejshër, kemi këto dyja afrë. A, e kuptoha. Faleminderit e Romina që ekziston, që më sjaron her pas her. Mrekulli. Po, kesh kështë ka punë. Nuk ka kej sot, nuk ka kej. Jo, hën ka përndikuar për mirë të kishë. Po, që e hënën e pash ishte e mbuluar nga ret, ishte një e hënë e zbet sot. Do hapet nesër kashë. Në 5 të mëngjesit me zore shije. Ne du në 6 kur dola, po që premton mirë dita. Por e kur ndryshon ora? Tani fundetor? Në fundetor. Me siguri. Në qofse do. Në qofse do, duan të ndryshon. Se po duesh edhe se ndryshon. Varet, në qofse kursejmë energji pa e ndryshuar, nuk e ndryshon. Dhe pastaj kemi rubrikën historike të 10 tetorit. Mos më thuajat puna e Akademisë Shkencave të lutem. Jo. Sot Giuseppe Verdi do të festonte ditë lindjen e tij. A sot e kishte? Sot ditë lindje. Sa vjeç do bënte? Do bënte 200 e ca vjeç. Po, mirë. 200 e kusur. U kishin dëgjuar ndonjëherë? Se sot festohet edhe 50 vjetori i Akademisë Shkencave dhe janë ta marrin Akademinë e Shkencave që nga viti 72, kur reformoi Shoku Enver. Dhe jo pa shkak, domethënë kryetari sotëm i Akademisë e Shkencave është pinjolli i Shokut Enver. Por në fakt, Akademitë Studimeve Shkencore, Akademia e Shkencave shumë, po shumë e lashtë, por ato nuk i marrin parasysh, ato që kanë pas ndodhur përpara. Gjithsesi, lexoni një shënim të Ledi Shamkut dhe do ta kuptoni, domethënë se çfarë do të thotë.
Nejse, pastaj do gatuar. Receta e parë do jetë oriz me qumësht të kondensuar dhe kanel. Po thoni, misul t'jash. Sa gjati pas kërë. Edhe njërë ma thua gjithë nga t'jash. Oriz me qumësht të kondensuar dhe kanel. Pra, në sultjashin ton të sotëm, sheqerin e kemi zëvëcuar me qumësht të kondensuar. Për shumë, kur e zbulove që sultjashin ishte krema di rizo, një nga shgënjimet më të mëdha në jetën. Do jetën dhe kanel për si, për apërë. Edhe kanel, për dekor, por edhe për shia. Të pëlqen të sultjashin? Më pëlqen shumë. Unë e urej, bënde nana kur isha i vogël që në gjithdo të bje. Ma më në majtë hundë, o sultjashin të karamendin. Me krip? Qao, mirë pa. O, zotë, me krip, që e ka rizoto, o, gosë. Nese. Pas taj kemi... Bërreç kafure me ricota dhe rushtë të thatë. Re, sot jeni shumë të ëmbël, doën. Po, si e hënë dhe hëna në dash, i meritonim dy receta. Ricota, për gjitha ta të cilët mendojnë që ka ardhur nga Marsi, është tjesht gjizë pa krip, ose kur të pritet qumshi që e kulon në naftë. Dhe këto bërreç ka tona sot do t'i hapim veqë, petët dhe brumi dhe bëhet veqë. Ashtu veqë. Ashtu veqë bëhet brumi dhe e kam shpjeguar. Si bëhet? Me ujtë të vakët, mjëllë, qumësht, krip. Po. Mrekulli, mrekulli, mrekulli. Pas taj sot është e Hana, po jo? E Hana dhe nuk mund të mungoj ABC-ja e shëndetit, ku doktoresh Albana Daka do të na flasë për efektet pozitive dhe negative të kafeinës. Okej. Që duhet pim kafe, po jo shumë? Jo, ta t'i kalon dozën. Sa është doza? Dhe i në dy është mëse e pranuashme. Në mi, që në kemi brenda dozës të dy, kam përshtypjen, Fabi. Po, po. Pastaj, nga Kosova? Do të kemi në lidhje Skype-i Redon Beranin, një këngëtar premtues në muzikën hip-hop. Por, nga mbi emri... Po, po kjo që e ka Quni Gilit, ma. Quni Gilit dhe Iliri Beranit të dy këngëtarëve të njohur të Kosovës. Po, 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 po. Dhe Redoni sot do të na flasë për albumin e ti më të ri. A ka dhe album? Ka dhe album. Mrekulli. Vetëm Albani në mbeti pa album. Por do i bëjmë një album me fotografi. Nejse, fillimisht titullit kryesor të gazetës.